Мрия на фамрата в основната урдрой бурат. Буриш бур, ли да конто урдрой, ще фамрата пидат. Чо? Буриш бур, ли да конто урдрой. Mor Pietr, me vesi na erdi koja! Mos më merë një qafë! Më nga dalë, Pietr. Me urdhë të Pietrit, urdhë dhe kasketa, vramë pa pandë dhe vlamë, e leshën e të kolës! Kjo është pifje! Thank you.
ndërtojmë mbi territorin shqiptar. Atencion, atencion. Notre avion est sur le départ. Jemi pak vonë. Ngarkoj dhe tyra për të hedhur në erë të uzinë. Si do të veproj? Së pari, do të siguroj një rritë besuar brenda uzinës. Së dyti, do të përcaktoj e pikën nevralgjike ku do të vendoset ekspresivi. Ka një nënë tepër interesant për ata që mbasin dokumentat me vlerë shtetërore. Ju keni një djalë të vogël, 6 vjeçar si Anjo. Mendoni. Njerëzit e mi do të ndjekin ka pasi i. Të pavu ke ozime dhe gjitha që do të duhem. Janë tri dhime. Unë do të protestoj. U largohëm me përshtypjet më të mira nga Shqipëria. Mami, mami! Djali, mami. Që qeshini në jetojnë për mregullinë në pjesë në djelë të gjithë në Zoti Orsini, shkërkjesi? Unë jep plotësisht të drejtë Inglezit Bajron ku shkruan për të bukurit ashpër. E ashpër dhe mahni se konti imi dashu. Ma morë shpirtin.
të shuoj me gjithë qke. Qërrua të dërbardhë? Doli gjyshi, doli gjyshi, doli gjyshi! E po të këndonja, e të më të gjonë të e gjithë bota, këtë nuk më kishtë marrë mandja kur. Si po më rëzimra... Gjyshi! Unë bush fusha plotë dori... Oh, oh. Filoni. Gjuhajon, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e Jam. Mi ishi të rejtë, të paska përre, mi ishi të rejtë.
Nishit të retet, kos kam bete. Nishit të retet, kos kam bete. E jam basbeja. Për kujt je ti, qu? Stefanit. Stefan? Po, Stefanit, kujta? E Mihalit. Halit, ha? Këto janë ato shkronjë që duan t'i shuajnë, e nuk i shuajnë do të armiqë të vatanit do. Për këto në ndjekin e në shkretojnë. Malkuar qofshin të gjitha ta që kërkojnë gjunë shqipe. Që nuk përmbajsh do të me malkuar që qanë qime. Bismillahirrahmanirrahim. Dhe ka këta! Dhe ka këto! Dhe ka këto! Endhe ka! E? Dërzhavi! Dërzhavi! Së najstarite! Së najstarite! Në Balkanë! Divide! Dividite! Dividono! Dividono! Ma vitaminë me pari! Thank you.
Duhet qetësohesh tani. Kam lajme të mira për ty. Ma than shokët e tu. Çfar lajmi? Pas nesër duhet nisesh për Minerva. Ka filluar puna për zhbllokimin e galerisë. Vërtet, nono? Vërtet, vërtet. Sofi. Vërtet e ke? Vërtet, Kiqa. Po më përpara duhet të rregullosh çatin, ha? Tër natën djali nuk ka vënë gjumë në sy. Që pak vir më pyeste se kush trokiste në përllamarinat. S'ka gjë, nono. Njofton babai të punoj. Tani po e rregullojmë. O baba. Gjani baba. Halo dhe këtër. E di, Sofi, kam një mendim. Qfar? E di qfar? Do të kërkoj edhe njerë, pasaj do të shkoj në galeri. Kë do kërkosh? Të katërtin. Barutin. Cilin? Barutin. Ta nuk do të harrojnë kur këtë rasje. Shtetyrës që më takonte e që do të bëndet qdo shqiptar. Thank you.
Радио Тирана. Я ще стоим и ние на тази кривите на появите на музик класика. Ни се ктут откет бомбардиме. Пош Мусолини! Пош фашизми! Значи веде чав! Трафтар! Дува мар! Дува мар! Дува мар! Дува мар! Дува мар! Дува мар! Еби газ! Дува мар! Дува мар! Хайде ни гидам да подмизим! Dispeçeria qendrore. Dispeçeria qendrore. Am dëgjoj. Po të dëgjoj. Lokomotivën e trenit 280 kanë vënë vagonet përpara. Dëgjove. Po dëgjoj. Pashë personeli po bën detyrim mekanik. Më kupton? Po. Синята дали трени! Стартуваме! Трени ще разик! Трени, мор, трени ще разик! Понук тук да си на мие гула, мор! Дай горик тук!
ελάτε. Cira mia via buenas. Nei tri dit, o nei tri net. Mas tri dit, o mas tri net. Doli një freski o bjeshkve, e neltoj o mjergu një.